Dhe me gjithë skandalin që ka ndodhë, me dalë më akuzu mu për të dhunshëm, kjo nuk dhe nuk do koment. Pa kina një mesazh se tha pak më herët, faleminderit shumë, regjia. Tha pak më herët që e ki një mesazh prej ish gruas tënde që domethënë ka ra pishmonit. Shiqo, edhe për gjithë faktin që ka kërku të mos deklarohen këto mesazhe kështu me radhë, unë tash duhet ta mbroj vetveten tem, domethënë veten time, Absolutisht. Familjen time. Drejtësinë, dhe normal drejtësinë gjithsesi, për shkak se duke e ditë që këta që u paraqitën me kryetari i këshillit, që domethënë faktikisht nuk kishte as mesazh për me dhonë, sepse po është një lloj filozofie brendshme që na do të punojmë konform dhe nuk pi bie që ai nuk ka thyer asnjë rregull. Unë e kam këtu një mesazh pasi që kum prit, kum bo sabër një vit e gjysën. Për mu marrë një vendim kundër tij, për mu penalizu i njëjti, për mu largu nga puna, që besa edhe këta tjerë që i kum përmend, për shkak se ky është krimi i përbashkët. Sepse nëse Samedin Hoxha deri me tani nuk është distancu dhe nuk kërkon falje që nuk është procedur raporti dhe unë ka prit në zyrë dhe ka premtu që do të marrin masa, me pastaj edhe kolegu që është antar i këshillit, që është profesor medrese, nuk ka bërë asgjë çka tillë, po në vend që të vinë ngushëllohen me Feim Dragushin, se s'po kum kanë koleg, ata ma kanë bërë bllok telefonin. Për këtë qëllim, deri sa të jem gjallë, sa drejmeri, po betohem që nuk do të turprohem që turpin e tyre ta bëj publik. Nuk do të turprohem. Çka ki sonte? Këtu e kam vetëm një mesazh, masi që kum qortu një hoxhë në Zvicër dhe i kum thonë: "Ju lus, aktivitetin e këtij grupi, të këtij rukjegjis, Sabah Selimi dhe shokëve të tij, mos gaboni mi dhonë qasje unë edhe pse nuk kam letrat e Zvicrës. Unë jam shumë i respektuar edhe nga njerëz, edhe xhemat nga Zvicra, edhe familjar, dhe ata më kanë falënderu shumë, ato familje që je ke marrë guximin dhe ke dalë publikisht për me i sfidu këta njerëz dhe me i qitë të zeza në publik që njëherë për gjithmonë populli me kuptu që kush janë të mirë dhe kush janë të këqinët. Dhe mas e kum bo publik këtë mesazh në Facebook, mas 48 orëve unë e kum largu nga Facebooku, sepse është arrit qëllimi. A mujna me po? Po, për Këtu e ka vetëm një mesazh që do ta kamerës nëse për publikun? Po, për shkak se ndoshta kjo përbën edhe precedent që ai edhe mundon nga ky person, sepse ma ka bo, po lexoj një herë, nga ish bashortja: "Fehim, të kam thënë, po them prap, kërkush nuk ka faj këtë pikë, ka faj vetëm, do më thonë, Dorentina, që për herë të parë po e bëj publik emrin, të lutem për Allah, lej këto sene, mos t'ja qesën faqen zëri islamit." Shiqojnë, tash do ta bëj pak edhe me sot të shqëni. Ma shumë këtu dëmtohet islami, duke e mbajtur të fsheht një person që ka bu këtë vepër, se sa unë që përflitem në këto 2-3 javë, edhe ruhen të tjerët nga rreziku që mund t'i kanoset shumë familjeve të tjera. Pejgamberi alejhi selam ka thënë: "Unsur ekhake zalimen au madhluma." Po e citoj sepse jam njerëz i mirë gjuhës arabe, edhe kam studiu këtë fushë, edhe kam dy magistratura, edhe jam doktorant, do më thonë, edhe autori libra, thot: "Ndihmoje vllaun tën zullumqar, unsur ekhake, ekhake të vllau, zalim, që i thëna zalim, ose zullumqar, që bën pa drejt, po edhe ati që është bërë dëm." E kanë thonë shokët e pejgamberit: "Ja Resulullah, na po dim pi ndihmojmë ti që është bërë zullumi. Po zullumqarin qysh me ndihmu?" Thot: "Duke e ndal. Duke thonë boll mo." Edhe unë po i them edhe antarëve të Këshillit të Bashkisë Islame në Viti, edhe Bashkisë Islame që nuk e kuptoj diskursin e tyre dhe ato standardet e dyfishtat e tyre që të mbahet një person që ka kry studimet në Medine, të mbahet ende imam dhe të paguhet nga këta besimtar që paguajnë vitra dhe zeqat dhe të japin pagë, që ai me dalë dhe me ligjeru, them sinqerisht, me pak të që dosh me bu, kjo dosh vetëm me largu nga vendi punës, edhe me marrë biku masa. Po këta nuk e kanë bu, dhe kjo është mesazhi që po ja du me tregu edhe nanës se, do me thonë, edhe nanës se, do me thonë, ish vjerrës, edhe ati. Nëse ka mundësi regjia me morë edhe hoxhën në foto. S'ka lidhje, kam foto. Jo, s'ka problem, po mu po ndodh, po. Ky është një mesazh që unë i kërkoj ndjes ish bashortës, po unë duhet të tregoj që nëse ke bë fajin, kum thon prap, dil publikisht, bashkë me shoqen tane, bashkë me Të shkëm telefoni hoxh. Po, u shumë, jo, që dhezë, thjesht s'është problem. Dil publikisht dhe kërkoni falje, s'po kërkoj asgjë më shumë. Kërkoni falje, çfarë skandali ka bu, ky nuk e gji me ty, edhe çfarë zullumi më ke bu, edhe në shtëpi, edhe nanës, edhe familjes, edhe me financa, edhe me gjithçka. Unë do të tentoj. publikisht me thirrë edhe edhe rukjexhinë në fjalë Sabadin Selimin. Po, po, edhe që po e thras. Po. Regjia nëse mundesh me fokusu. Po kam po. dëshirë edhe ai me u ballafaqu me këtë. Unë po e thirrë nëse është. Unë kisha pas dëshirë me lajmu të paktën dy fjalë me na i thonë, po na do të provojmë gjatë tërë emisionit. Vetë fakti që ai nuk paraqitet, edhe gjithë kjo mburojë nga... nga... Po se unë po të shoh që ti po ki, po ki dëshirë, e provojmë edhe një. Ti po ki dëshirë me, me, me kontaktu me ta direkt, jo me, me gra. Po, po kam dëshirë se nuk është niveli imi të diskutojnë me ish vjehrrën ose me ish gruan. Tash dalë edhe aty, se po. ka hedh akuza të rënda ndaj teje, nuk është problem, unë nuk jam Edhe ajo ka shpreh interesim sonte m'u lajmëru, po momentet e fundit është tërheq. Në e shkymi krejt, numrin që kemi thirrë. E shkymi krejt, po do ta provojmë apet po. regjia. Se mendoj njerëz që mos kena bo naj sen ose diçka. Dalmi te tek ish vjehrra në fakt, një me, po. aja ka ka dasht me me u lajmëru sonte edhe të ka akuzu shumë rëndë, duke thonë që ka video realisht që fëmija kinse të kanë incizu tu e rrah ish bashkëshorten, domethënë Dorentinën se mo që ja përmend emrin. Po. Nuk kisha po që m'ja përmendu emrin, se s'po du me bo naj naj lajm po. din me shku n'policia ndej se jemi lodhë me këto lajme. Po. Me një fjalë, ky njeri, ky rukjexhi, pra po them, po du me i kursy krejt hoxhallarët, se thash me hoxhallarët kanë dhënë një kontribut të madh, dhe unë po du me dallu tash me nda këto dy taborë, domethënë hoxhallarët edhe rukjexhit. Pra po them, jo çdo rukjexhi është edhe hoxhë. Është Sepse për të bërë hoxhë do të me kry medresen, do të me kry fakultetin, do të me njoh gjuhën arabe, me mësu qato mësimet, me di qatë gjuhë Kur'an dhe me jau kumtu njerëzve mesazhin e Zotit po. në to. Ky njeri, edhe pse ka kry, po e bëj publike për mbarë dëgjuesit, unë kom kontaktu gjykatësin e Mekës, Fehd el Imjeri, që është një koleg imi, që të ndërmerr edhe diploma e tij nga Universiteti i Medinës komplet t'i bëhet e pavlefshme. Për shkak se nuk po flasim që është djeg një makinë ose është bërë një aksident. Këtu është shkatru komplet një familje. Është shkatru familja ime dhe unë ndihem shumë krenar që kom marrë këtë guxim dhe me bo publik që ky person ka bërë Kush ka nxit një me në fakt? Askush s'm ka nxit. Askush s'm ka nxit. A ka naj hoxhë domethënë që të ka thonë mos mos bën vepra të këqija, mos tento me bo vrasje ose diçka, po, po dil thuj haptas. Është mas pari unë jam konsultu me njerëz që janë njerëz të pendes, njerëz të dijes me doktor Shefqetin. Shefqet Krasniqin. Po, se kam qenë shumë i lëndum. E përshëndes me hoxhën, po. Po, jam kon shumë i lëndum. Edhe Zoti më ka rujt, sepse fillimisht kur këtij personi ja kemi tërhek vërejtjen, që nëse s'ki gruen, me asgjë me gruan time, atëherë nuk ki nevojë ti me ardh me ndërmjetësu këtu në banesë, as mi bo rukje se ke e ka burrin hoxhë. Edhe ai.